Aslan Haziri. Sa vjeçari? 80 vjet. Me shnet, mirë? Po dhe mirej, po pasha zhur, në hongër me pi, po me ro me flejt, po me nje, po me, gji, me dalu gjinën kush jenë e të kjenë, po... Halo për nje? Po që shi jo që. Po. Të rëgëm, ku jetan? Jetan vështre. Në qytet? Qytet. Apo naj, në rëthim, qëtë të vështre? Po të pak jem që në skej, që të të motel kaloja thirët. Veç. Të rëgëm, ashtë jeta me mirë në qytet, anë fshat? Jo, vëllohin qytet njëri me posporu ma se fa. Pa i shatë duhet me lëshu ljopën e kinxin e dhe dhe pullat e atje, që të të bunë të leosh. Po ta shë s'pomon kërkësh as dhe as pullas. Pa i vëllohin ka thonë i plak i ditë, ta qëre, ljopën një tha, edhe plakën dhe tha typën i dhe kush. Pse s'pi dënë? Po s'i dënë se ljopën si vjen njëra, plakën type, ju jem mërzimi po në bërë, që jënë shpi. Ka u pa e dash një ajerës? Me temel. Po që besa. A, të rëgëm t'i kur e ka një rinë, atë ko që shka që një jetë, sa u ka një jetë mirë, sa u ka një jetë pështirë, kur e ka në t'i rinë atëherë? Po të ka dhe, une po të ka dhe që shka ka një jetë atëherë, une im rritje tim, bobën se moj men heqë, më të muët im kalonë. Si i kumë po 6 vjetë, mi gjëm ka që me dhe në bjeshtë e strekuë, pës 4 dhe të cëvë, pa dhe një kumë rujtë. Që pos në e sërë në pas që pos, e ty ven ke po njeri. E sot, 7-8 vjetë, për duhet me qohët minë, në shkodhë, që të në qërë, me pru, me qohët, me posë një njëri. E me thonë drejten, që atë zëllu me e në konë, për e në konë dhe dashni shumë të mirë atëherë. Shumë të mirë e në konë. Pse ka upa e dashni? Se pëtë ka të gjaj. Atëherë më spori, nonën e ke doshë ma mirë, babën e ke doshë ma mirë. Pa u njësë nonë, se të babë që dolë kërkunë. E ke bo një fajë, nonat ka thonë pasha zuët i vesë mësorë taj në promjet, se ku me i ka zuë e di që atë marën, të rëtë bishtin të poshtë, i venë ke këzurë me botë cekë. Sa të tuj, sa durë vëllohi, ti qëtë sytë. Së tutën ma? Mo, zala, pa i mos të refti pasha zuët i në bonë bacë. Më të regove që i e konë me dhe, ke dolë me dhe, me... Të rëgëm, ata ka ngërë u kine në i dhe. Kur asë një. Kur pasha zëtit, asë një. Edhe interesant, në, kur të jube një këmërujt mirë, po më kanë shku morë, që shtu konë ka një pasha zëtit. Kur his tak. Të rëgëm, dherin sa vjetë je dalë me dhe? Pa i vëllat të këtëri që aty ka një 10 vjetë. Po në i 10 vjetë, këmërujt gjongë. Në atë kohë sa, në tortë familjes kini qenë, sa vlasni i mutë? Unë jam dhe t'i kohë, dhe t'i vlo, pe i bove, pe i none. Dhe trej kom pe i none, edhe tri mëtra. Se mi, nona atëherë mu ka këtu për miqë. Po, ashtu ka qi. Edhe ata i kom vlasni, a kotërin a kom pe i bove, pe i none. Edhe plësim kom edhe me tremi gjallor bashkë. Edhe, kush përnoj ka ato, vesh me bujtësi e një mirë me kështu? Vesh me gjojë në mirë atje pak, dhe fare e në shumë dhe elë, dhe tërshonë, dhe kumpira, me gjojë në mirë, kër ishë që papore, se atërë punë së kohën kërkush, e marrë që një veqa, një kënëgja, që që në qarëshi, e shetëshe, me që ato duke me bje, dhe gazë, dhe krypë, e me zotit milë. A të ku që me ongër, që me... O, bukë në kune elë, e me zotit, elbi në bëjka atje, kumpira po, edhe për stërma kena prej, se mishi me shgjoke shumë, e që shtu e kena ka përcuje. Në shkollë të rëgama, keni pas mundësi me shkua? Unë e që më shkua kërë, a lasnija tonë një shkollue. Heç të s'ke shkua? Të heç, më janë të rrujt ljëpt. A të ka me të gjëgë me shku në shkollë? Më ka me të gjëgë, vesh 4 vjeqare një pa pas, jë ma shumë. Ka pos vlift atë? Atëherë edhe sot ka vlift. Njëri pa shkollën, njëri qërë. E me zotit. Kur të kje shkollën, je me 2-3 syna. Kur s'kje shkollë, asë një sy se kje. A që ashtu? A që të rëgëm tani mas 20 vite, a hinë me punu diko nëse që vëjshë? Po i dikuna jem kënë hinë kishnit që atje, kënë punu me qëtë farshoku, me qëtë kushere. Këmë punua një 10 vjetë. Qka? Rëdorë, i trepqës. Mirë po, nejtëm 10 vjetë,
punë, dhe aqetën shkijet pe i pune, me të pa punë. 8-90 të këtërin 2000-shin, na kanë pa thonë këta uhesë atëon që kena mjau pague shtazhin. Edhe s'pën a paguin shtazhin, jena metë me kaj qenevrat. Qenevrat, s'ka mërësat? A dhe me pagu ujtë, strujnë, bërdhëgën, tatimin, e s'ka me hongërë, s'ka me pi. E kush punën tërë, s'pje përgërtë. Dy herë më kanë denu, njerë më kanë denu, 60 ditë që rrishëm në greva. Njerë më kanë denu, 30, 90 ditë. 6 johë këmë lejnë burë, gjithë pionit në këtë luftës. Pse? Pse më tonë në shkijet. E më lutit. E kur pa muhi e kërë këtë rdokë. Kur të thesh një qenë evra. Ka me bo. Tërgëm kur hinë në punë për ertë para, u gëzove? Pasha zotë, u gëzove, e ku pa mush 45 vjetë kur im hi. Për ertë para? Për ertë para që aty hina. Një vlohë bëni bërë, a qaj në mështini, sa asatërës të shamujtë. Edhe tonë dulën mas punë, mas luftë e dulën ka pak në për dhe farë benzijës, musëm rëke, shkojshë atë kjo së pëtruhë, asë benzijë, asë pëtruhë në punë, qështu kënë nga një pasha zëtën. Pëse pak shtas pak? Shtak pak edhe i vjetë, edhe ke së pëtruhë këtu, që në shkoj të drejtori i trepë që sënë fafës. A i më ku lëvës që u konë drejtërë. A i në tonë nënë këtonë i inë në drejtëri. Ha, tha thëllë, thash për flasë, thash në rrëndë një pëntër i trepqës, thash i kishnitës, se nërë kishnitës a kunër trepqës. Thash që dhe gjithë në kanë qitë i punë. Tonë thash ka pak pëmorin dhe farë benzijës, thash që në heqë. Thash për më thëtë strëk të, strëk të, thash që nuk e di shka punë, a jam e kështu. Kuri, tha, këtyri li brezën, tha këke hi vërën bre punë. A pje di thash për që kem hi vërën? Tha ju s'pje di. Tha shë jetem një mëritë jetimin kur kusht është fekojke. Pasha shtjetin e nësë që shtu. Edhe pasha zëvë të ju dhimta. A, ju dhimta. Qështë të jërë se mërë tak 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 për të shkruon. Hajta për shpije se ne më zëvë të të qartë kena me qita dhe në benzije. Tha dhe ty ka me të rëkë. E mojti fjole? E mojti fjole që du me të kalzue. Pasha shpirtin e notë mi ki pa qitë porët, pej kur jë ndalë atë portë. Të në porët i komur dëqë, pej në zmej më këllu, si të rezot i shpije bon fëta ta me krejtë familjen. E është për zërostin falenderu për mes kamilë? Faleminder shumë pej ti në Allohi Mahmur zëti e boftë. Allohi në gjenet në përpjek në ta. E të rëgëm kur dole në penziona, o mërzite? Pa e u mërzita se s'ke shetë qka. A i këty nërë benzinisti u konë begë për ta. A i konë me më zhëtit, me mirë konë i benzija atër se një rëgë. E ta është s'ka benzija, s'ka ke benzija që një evra. S'ka ke, dhe sa me të jero sydhe. E ta është s'ka qa bëndën? Ta është valohi për ri. Se se mjetë më përkumë, të ka i qajtë e pime këtë kusherinin që të... A ki shok, atë kanë mjetë shok, a ki qajtë? O, vëllohë, e kom shëqnit mirë të onë, ta tjetë, të këtuhitë. Edhe se këna punu që 30 djetë me ta, ku zatjetë, pasha zhëtë i knoqëm të bubë më habet me ta. Se në kam jetë i shëqnit mirë. Po të këtheja pet kur je konë i ri, të rgëmë sa vjeqar ke qenë kur je martu në atë ku, se kur të ka qenë me mësit atë herë? Pasha zotin me mësit, beli ka gjashof, një adhoni mësit i me të anëzirë. Pse? Pora të herë? Mësitit. Mësitit, të duke me adhoni mësit. Sa ja ke dhoni mësitit? Po ja këmë dhoni atë një me thonë, që atë herën konë porët shkollët, që me adhoni 300 markë. Kanë posë gjithë? Po, kanë posë. Të rëgëm a ki po dorë, së me e morë me? Po, këmë po dorë. Qështë ka qenë? Mirë shumë. Atërë këna morë nusën me kërë, me kërë të njutë, me kërë të kuqë. Me kualë, atë qështë? Me kualë. E, me zotit. Kjerës ka posë, a ju? Jo, kësë kjerës nuk ka posë atë. I këna thirë që ata që i kanë posë kualë të matë vjenë me kërë, që ata këna morë. Dy kërë e në konë për nusë. Një ka morë nusëja me budhë, të tri kërë rukonë me qejezë. Që izi që atër kanajtë qika 3-4 vjenë që në runozë, të marue.
kërri që i zita qek, i nusë sa qek. A të pruni nusë janë ajsa? Kësha zhut i puni, bo dhe dhe kumja, për për ka dhe kësha me bo. Qëso vjetë ka dhe? E që më të më të më ka dhe. Tërgëma, ashtë e fështiri e ta pa bashur? Valo, hej, pas mi hangër ka korjeti, po qështë nuk është shirë, vetën më rovë, vetën më uquë, me pa pas me këtë me kanë. Valo, dhe që s'kje që ka banë. E kur u konë gjollë, që shë ke kalu me të? A, ku më kalu, mi e lëqë me ta, po pasha zërëtin. Oqë, tërgëm, para se mu martu e, ke po nusë? Ju, pasha zërëtin, se këm po dhe këm po se një po se, ata me se mi kanë po dorë dhe shumë. Ma dhe isha me shkuë, dhe isha helbet në nështë e gjujnë në rëdorë dhe i pjeho dorë dhe me to, po së më lejo ishin. Ku është nalke? Pa, mas porit në... Babaloku ty për nga dorës në të poshtu. E pëse? E, pa që ashtu konë puna, atër kështë e jazë bënë kështu. E tani kur e martove nusën, a shkëshe me najte nëqë? Ka bua kia për e notë jem shku 3 netë pasha zëti ku më najtë. 3 netë? Po vëllo, e se më kanë dorështë mesë. Qa thloni me rrejtë strejnë, kanë dorështë mesë në shpirtë. A të regëm kur shkuve për ertë por, atër kanë qenë do lojna për dhëndrën, ati kanë bodhë? E që du më ti kanë zua të lojna. Jo kanë po shumë dhe, e mu jo, që adi për çka jo, jo që për të kalëzaj. Babalo, ku kona aty, s'ka gërë dëzët e i ty në kështë cik me bo. E s'ka në gëzët asë më kopë me gjilpon, asë pa gjilpon. E pse a kanë po dënurve këtu lojna, pse? Pa e kanë po hajgore me ta. A ka posë dënur që një dënu? Ty me se di, që më ka thonë kërkosh. E në kona tërë dhe farë ljojnë, ashtë e mërë dhjotit e me shëgorë, ashtë i me që më ashtë budolla të kështa. Të rëgëm sa fëmijë kjo? I këm 3 djelë e 1 qikë. Me jetë gjatë. A i ke martu të gjithë? Kretë martu, më kretë jashtë e këm familën. Kretë jashtë? Kretë jashtë. Edhe i këm nja 6 nipa. E të rëgëm me kënë jetën këta? Vetëm. Së për shkojnë edhe tjallë? Jo, shkojnë. Jem ku në heratë bykë, me të atje. Ma mirë për mdo këtë këtu, së atje. Nuk shkojnë me ju budjollit për masë, në thonë, amaj denor, ti të pi kofë. Jo, jo, këtu i pi kofë në porët mija. Po të qojnë të mija, porët? Qojnë, kapë. Nuk jem me fjoqëfër për ta. Ju, e kom pushtet e mira, i kom... Gjohë, me thjoqë, asë që më për djollë, asë për nepë, në nepë pasha zutë, ajmë që të shpesh, djollë i djollë. Qështë është e ndjenja me posë nipa dhe në mesa? A? E ndjenja, i do nipa të dhe në mesa? Ma fërti du nipa të mesa, goti se djeltë. Jë që për të thëmë këto, rrenë dhe së kjo të që në për i me. A që këne kështë falendru për mes kamires, këne kështë përshëndet? Kështë përshëndet 3 djelë që i kom qikën edhe nipat. Po Meria, që që kallë? Pa i vallohi Meria, mu kanë qkep, kanë bukala blakëria. Që kallën me to? Mirë shumë. Kur të vinë këtu në kërë? Qëre, morë me thonë, se keni farë miku, morë me thonë, morë se kërë të fërështë drejtë kërë, veç nuk jam zëllum qërë ka shpia, as ka familja, as ka këjshia, as... Nuk jem zëllumqarë dikushin që kohë menën e madhe. Rizë ta monile. Unë të falenderoj shumë për ku, onat. Edhe unë të falenderoj shumë falenderoj që të ke poskuhet me qitë e këtu.